lutem, ju lutem, të gjithë flamurit, të gjithë flamurit dhe pankatat për... A mund ta lejojmë ne, qytetarët e Tivolit, qytetarët e Çadrës së Lirisë, nuk kemi partner në partë politikë të fasadë, të shkëputur totalisht në televizje. Pasi, e konsideroja fitoria kësaj betaje. Të nderuar shqiptare dhe shqiptar, një nënë shqipëshesh duhet të ishte kryeminist.